Një nga 5 përbetimet e platformës 2020 Bashkimi Demokratik për Integrim është dyqësia në përputhje me marrëveshjen e Ohrit dhe Kushtetutën, si dhe barazia e gjuhës shqipe në Republikën e Maqedonisë. Kjo nuk paraqet vetëm përfitim politik dhe realizimi të drejtave të shqiptarëve, por është përfitim i rëndësishëm ekonomik i cili shqiptarëve do të siguroj punësim më të lehtë në administratën publike, përparim më të lehtë të karrierës në kuadër të së njëjtës, si dhe kushte më të mira dhe pozita më të mira në tregun e forcës së punës, si në shtëpi ashtu edhe në rajon. Kjo duhet të siguroj shqiptarëve më shumë punësime, paga më të larta, mundësi ekonomike më të madhe për sipërmarrësit, aktivitet ekonomik më të madh për afaristët, ose në përgjithësi standard më të lartë për shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Me këtë, përmbushja e dyqësisë së barabartë do të ketë ndikim të fuqishëm edhe mbi përmbushjen e përbetimit kryesor të BDI-s në platformën 2020, ajo është zhvillimi ekonomik dhe barazisë përgjithshme ekonomike të shqiptarëve në këtë vend. Me zbatimin e përmbushjes së njën nga 5 përvetimet e programit të BDI-s, futja e parimit të konsenzusit gjatë krijimit të zbatimit të politikave ekonomike të qeverisë të ashme dhe të sigurohet ndikimi më i madh i partnerit shqiptar në qeveri dhe zbatimi i politikave ekonomike me anë të kontrolit të përpilimit të buxhetit si dhe në përmjet të kontrolit të zbatimit të ti. BDI-a do të siguroj zhvillim të barabartë dhe zbatim të interesave ekonomike të shqiptarëve. Kjo do të thotë zhvillim më i madh i rajonit veri perëndimor me shumë punësime për shqiptarët, paga më të larta, me shumë biznes për bizneset shqiptare, kushte më të mira për zhvillim të sipërmarrjes dhe në përgjithësi standard jetësor më i lartë për shqiptarët në këto regjione. Krimi i shtetit juridik stabil, si edhe integrimi i Republikës së Maqedonisë në BE dhe NATO, paraqesin para kushte themelore për zhvillimin ekonomik më të shpejt, për progres më të shpejt civilizues dhe për sigurimin standardit të përgjithshme më të lartë të jetës. Këto janë përfitimet e cilën do i ndjenë të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, pa dalim të cilët grupacion etnik, fetar ose politik i takojnë. Këto janë çështje për të cilat ekziston konsenzus dhe prandaj zgjidhja e këtyre çështjeve është një nga 5 përbetimet e BDI-s. Bashkimi Demokratik për Integrim në periudhën e deritashme të qeverisjes, prioritetet kryesore ka patur çështjet politike, siç janë çështjet marrëdhëniet ndëretnike dhe integrimet euroatlantike. Po të njëjtat do të vazhdojnë të jenë në agjendën prioritare të Bashkimit Demokratik për Integrim edhe në periudhën që vijon, që ato janë tema jashtëzakonisht të rëndësishme dhe strategjike për të ardhmen e vendit tonë. Po gjatë kësaj periudhe një theksi veçantë do të vendoset edhe në çështjet ekonomike, gjithsesi avancimin ekonomik të gjendjes qytetarëve në Republikën e Maqedonisë, të shqiptarëve për një ekonomi më të avancuar dhe barazi ekonomike brenda vendit. Kjo nënkupton në periudhën e ardhshme një zhvillim të barabartë rajonal, ndarje transparente dhe fair të buxhetit, si dhe investimet reja, si ato të vendit dhe të huaja për të hapur më tepër vende të reja pune, dhe kjo do të nënkuptoj një gjendje apo një mirëqenje më të lartë për qytetarët e Maqedonisë, një standard më të lartë për çdo familje dhe për rinin e cila do të shohë një perspektiv në vendin tonë. Duke patur parasysh këto aspekte, investimet do të realizohen si në aspektin infrastrukturës, do të veçoja këtu punët në vijim në autostradën për koridorin 8, si që janë, dhe me thënë, Gostivar, Kërqovë dhe të vazhdoj dhe rinë Struk, dhe me thënë me qka bëhet lidhja Shkup Struk për të vazhduar lidhje në Tiran, gjithë koridorit 8, pas të i vazhdojnë në periudhën që vinë autostrada Shkup Plac për të bërë lidhjen me autostradë me Prishtinën, si dhe investimet të tjera për të hapur më të për vende punë, si që janë zonat të lira ekonomike në Tetov, në Kërqov, Struk, po dhe hapje zonave të lira ekonomike në Kumanov dhe Likov.